Flash në Top Albania Radio. Informacionet kryesore të ditës. Përshëndetje, këtu janë lajmet e orës 16:00. Kryebashkiaku në detyri Himarës është lënë burg nga gjykata e posaçme antikorrupsion. Jorgo Goro ka mohuar akuzat përmes avokatit të tij Sokol Hazizaj, si dhe ka pretenduar se veprimet e tij kanë qenë konform ligjit dhe se s'pa ka ngritur akuzë vetëm mbi shkresa përcjellëse në përputhje me funksionin. Gjykata e posaçme vendosi të ndryshojë masën vetëm për Bilbil Alijain, ish drejtori i ASHK Drejtoria Vendore Vlorë, ku nga arrest në shtëpi u vendos të lihet në masën detyrim paraqitje. Kujtojmë se Goro ra në prangat e policisë me urdhër të spakut më 23 mars pasi akuzohet nga prokuroria e posaçme se ka shpërdoruar detyrën duke tjetërsuar dy prona. Të akuzuar për çështjen janë edhe 4 persona të tjerë, dy prej të cilëve janë lënë në arrest shtëpie. Sot në Prokurorinë e Posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar, SPAK, qendresa qytetare, depozitoi kërkesën për veprimin dhe hetimin e 22 kryetarëve të bashkive, për të cilët pretendon se kanë kryer shkelje në zgjedhjet vendore të 14 maj të kaluar. Sipas qendresës qytetare, shkeljet e kryera prej tyre lidhen me përdorimin e aseteve publike, e gjithashtu me mospërmbushjen e detyrimeve ligjore të parashikuara në kodin zgjedhor. Kapen armë zjarri dhe municione në një parking në rrugën e Rinasit, u arrestuan 5 të rinj nga Blute e Tiranës, mes tyre një ish efektive e burgjeve. Të prangosur e të operacionit policor të koduar Repishti janë nga Malësia e Madhe. U lokalizua një automjet tip BMW e gjatë kontrollit në një valizhe në bagazh, u gjetën dhe u sekuestruan 4 automatik e 5 pushk me krehër e municion luftarak që do të shiteshin në Tiranë. Lajmet në internet në adresën www.topalbaniaradio.com. Më 20 dhe 21 mars 2024 u zhvillua takimi i 15-9 Komisionit për Drejtësi, Liri dhe Siguri ndërmjet Bashkimit Evropian e Shqipërisë. U diskutuan mbi zhvillimet më të fundit në fushën e reformës në drejtësi, antikorrupsionit, emigracionit dhe politikës së vizave. Komisioni rikujtoi nevojën për konsolidimin e vazhdueshëm të pavarësisë e integritetit të gjyqësorit, si dhe përpjekjet urgjente për të reduktuar numrin e çështjeve të pasgjithura në nivelet e gjykatave. Së shpejti supermarketet private do të ofrojnë trajnime profesionale për të rinj që sipas kryeministrit Rama pritet të plotësojnë detyrime e trajnimet profesionale do t'i kryejnë bazuar në nivelin e të ardhurave. Rama paralajmëroi supermarketet se duhet të investojnë për arsimin profesional, duke thënë se shpreson të gjejë mirëkuptimin e tyre ose në të kundërt do t'i detyrojë me ndryshime ligjore. Po kemi mungesë të rinjsh që mund ta zënë një vend duke i zotruar aftësitë për të cilat ai vend ka nevojë. Është koha për ne që ta ftojmë supermarketin në një arsyetim të pashmangshëm, një arsyetim mbi nevojën e bashkërendimit të forcave, mbi nevojën e investimit të përbashkët me kushte të qarta, me përfitim reciprok, për ne që të punsojmë me paga dinjitoze sa më shumë forca pune dhe për supermarketin që të ketë dispozicion forca pune që i paguan në mënyrë dinjitoze, por që njëkohësisht me mbrapsh performancën dinjitoze si pas vendit punës. Lajmi nga rajoni. Shmangja e presionit të ndërkombëtar për miratimin e statutit të Asociacionit të Komunave Serbe e hezitimi nga rezultati i presidencialeve amerikane janë arsye përse qeveria e Kosovës mbështet idenë e zgjedhjeve të parakoshme parlamentare. I këtij mendimi është Erton Demhasaj nga organizata qeveritare Çohu Meseli në Prishtinë. Sipas tij, nëse partisë në pushtet nuk i leverdis vajtja në zgjedhje, ajo do të pengonte çdo alternativë të mundshme. Lajme nga bota. Vazhdojnë kërkimet për të zhdukur pas çembjes së një pjese të një ure të madhe në Baltimore të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, pasi sot në mëngjes u godit nga një anije. Ekipe amerikane të shpëtimit janë duke kërkuar për të mbijetuar në ujë. Dy persona u nxorën me shenja jete, por njëri prej tyre është në gjendje të rëndë shëndetësore, siç vuri në dukje shefi i departamentit të zjarrfikësve në Baltimore. Benjamin Netanyahu theksoi se autoritetet izraelite nuk do t'i pranojnë kërkesat e Hamasit për një armbushim në Gaza. Kryeministri i bëri këto deklarata pasi grupi radikal palestinez nuk e pranoi propozimin e Izraelit për armbushim. Autoritetet në Tadjikistan ndaluan fëmijët e 4 tadjikëve të cilët akuzohen për kryerjen e sulmit vdekjeprurës në një sallë koncertesh në rajonin e Moskës. Ata u morën në pyetje nga autoritetet e Tadjikistanit si pjesë e një hetimi të gjerë rus për sulmin e 22 marsit. Shteti islamik mori përgjegjësinë.
Julian Assange merr leje nga gjykata e lartë në Londër për të shmangur ekstradimin në Amerikë. Themeluesi i WikiLeaks akuzohet nga Shtetet e Bashkuara se nxori dokumente konfidenciale nga Pentagoni dhe Departamenti i Shtetit që e vunë në vështirësi Washingtonin. Kërkesa e mbrojtjes për apelin e refuzuar në shkallën e parë tani është pranuar dhe Assange ka një shans të mëdhenjshëm për të shmangur dorëzimin të autoritetet amerikane. Gjermania do të kryejë kontrole në të gjithë kufijtë e vendit gjatë kampionatit evropian të futbollit në Qershor dhe në Korrik. Ministria e Brendshme gjermane Nancy Faeser u shpreh se do të kryejnë kontrole në të gjithë kufijtë gjerman për të qenë në gjendje që të mos i lejojnë të futen brenda kriminalët e dhunshëm. Parashikimi i motit. Sot moti në vend parashikohet me vrensra të dendura që deri në orët e pasdites do të shoqërohen me rreshtje shiu me intensitet të ulët. Më pas priten shira me intensitet mesatar në formën e shtrëngatave në pjesën më të madhe të territorit. Në mbrëmjevon përgjatë ulëtësirës perëndimore, rreshtjet e shiu do të jenë me intensitet deri edhe të lartë, mes rrebeshësh e stuhive, shoqëruar me shkarkesa elektrike e breshër. Kjo ishte edhe një përmbledhje e lajmeve kryesore deri në mesditë. Edicioni i radhës është në orën 17:00. Unë jam Armelda Mithasani. Kjo është Top Albania Radio.